Para vitit të ri nuk besoj se kemi një projekt konkret. Pas vitit të ri. Do ham edhe vitin e ri, do të ham vitin e ri. Pastaj do merrem me disa problemet mia shëndetësore, jo disa rregullime të imazhit. Do t'i bëjmë në fund? Më në fund kemi pak kohë të lirë. O urime. Po çe desh ai po. Ja, faleminderit, inshallah nuk kemi dhimbje. Se po mendohemi. Ça do bëjmë se kemi shumë kohë që kemi diskutuar. E para do bëj unë thubi se një problem, për shembull, që e kam pasur, ka thënë doktori do ta bësh rreth mosës 27 vjeç, 25 vjeç që mbyllet. 27-25. Pastaj ato kaluan, unë isha i zënë me televizionin, me aktrimin. Opja, në anëzorë në aktri. Kujto pas ishte doktori. I që me të misjarin si doktori. Ja, si që e thamë, aktrimi nuk në latë kujtë shtoheshim shumë vëmendje këtyre, edhe do mere me këtë punën e sistemimit të vetës. Do të këtë sistemimit të vetës. Pa një tre mujosh. Kjo ka qenë sugjerim nga mjeku, apo edhe kolegët e kanë vënë, dhe më të në të kanë thënë që pse, si që është ndryshon sugjerim, kjo është sugjerim shëndetësor, pasi una, nuk e di si thane, kam thyrë kur kam qenë i vogël edhe nuk marr frymë me një krahë, e kupton, edhe do bëhet një pastrimi kockës. Është një ndërhyrje që e kam shtyr gjithmonë. E kemi qef. E kam e qef, po nuk po mund. Nuk po ta bën, s'ka faj. Nuk e faj.